أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيلم أمرنا الله مشيرو سيد باشوش بامير سيد باشامو فلندريمت لوتيت مدنيم نظريم يشبريم الله نغا زمرا يون ذا نغا شبيرت يون ذا Vetëm Allahun e adhurojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe shpëtim kërkojmë. Salate dhe selame, vazhdimisht i dërgojmë figurës më të ndritur të njerëzimit mbarë, mëshirës Allahut dërguar në tokë për mbarë krijesat, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes ti të ndershme fisnike, shokëve ti të rima dhe besnik dhe mbarë besimtarve kudo që janë. Të ndëruar të rishikues të televizionit Opoja, është kjo hera dy që po takohemi sërish dhe është një kënaqësi për neve që jemi prezent dhe jemi në kontakt vizual me ju. Sot tema ka të bëj me një gjë shumë të rëndësishme e cila ndryshe patën nuk bën që të përfundoj ky muaj I madhnishëm. Kemi të bëjmë me Zekatul-Fitr ose vitrat si që një populli, dhe gjithashtu për lëmoshat dhe për zeqatin një nga shtyllat e fesë islame. Në radhë të parë, madhniploti Allah Gjelle Gjelaluhu në drejtohet duke thënë, Estaizu billah bismillah, etio Allahe wa etio Rasule wa ulil emri minku. Sadakallahu l'adhim. Respektoni urdhrat dhe ndalesat e Allahut, respektoni Allahun dhe respekti ndaj Allahut është kur njeriu respekton urdhrat dhe I zbaton ato dhe ndalohet apo largohet nga të gjitha haramet, nga ndalesat dhe kështu realizon respektin e plot ndaj krijuesit madhni plot. Pas respektit Allahut fuqi plot vjen me radhë në bazë të ajetit Kur'anor respekti ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahaakum anhu fantahu. Kështu na thot Allahu fuqiplot në Kur'an. Çka t'ju urdhënoi thot I dërguari zbaton ata. Dhe çka t'ju ndaloi nga diçka ndalon e vetën, largon e prej saj. Wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Po thot Allahu për pejgamberin alayhi salatu wassalam, asgjë nuk ka folur nga vetvetja, nga hamendja. Por çdo gjë e ka folur dhe ka vepruar në bazë të asaj thot që ne I kemi shpallur dhe që e kemi inspiruar. Dhe së fundi, kategoria 3 që duhet të respektuar, e që këtu hasim në një problem mjaft të madh, edhe tek besimtarët, është respekti ndaj njerëzve kompetent të një lëmije, të një fushë, të një çështje. Fjala është në radhë parë për hoxhallarët. Hoxhallarët janë kompetent për fenë islame dhe mbi të gjithë hoxhallarët qëndron një institucion që njihet me emrin, disa njohin BIK, Bashkia Islame e Kosovës, tani ka marrë edhe sinjale tjera BIRK, Bashkia Islame e Republikës Kosovës, e cila posedon këshillat e vetë në për të gjitha komunat. Pra edhe në komunën tonë, këtu në Sharë, dhe të në Dragash, kemi këshillin e Bashkisë Islame. Këshillat për cjellin çështjet nga kryesia dhe të gjitha qarkorët dhe urdhat dhe vendimet e kryesisë I delegojnë tek xhamati. Me rëndësi këtu kemi të bëjmë me zeqatin, me sadakatul fitrin ose vitrat ose zekatul fitr në gjuhën arabe dhe me sadakat, me lëmoshat. Edhe këtu kemi do të thotë tri kategori, e para zekati,
zeqati që një jetë të këne, e zeqati kuptohet është shtyll nga shtyllat e fejës islame, si që të dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, buni el islam ala khamsa, shahadeti an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, wa iqamu s-sala, wa ita'u s-zaka, wa s-sawmu Ramadan, wa l-hajju l-bejt man istata'a ilaihi sabila, au kama kala alaihi salatu wa afdalu s-salam. Që ka kuptimin se islami është ngritur mbi 5 themele kryesore, mbi 5 shtyllat kryesore. Themeli, shtylla esenciale dhe më kryesore janë shahadeti, deklarata, dëshmia, sikur në ushtri, kur deklarohet, futet në një shërbim ushtarak, jep betimin e vetë dhe që nga një moment e përfshin të gjitha ligjet ushtarake atë person, atë ushtarë. Në fenë islame, në momentin që e deklaron dëshmin, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, deklaroj, dëshmoj, me gjuhën zemër, se Allahu është i vetmi që meriton adhurim dhe i vetmi Zot, s'ka Zot tjetër përveç ti, dhe se dëshmoj e deklaroj se Muhammedi është rob dhe i dërguar i Zotit, që nga i moment, ne futemi nën ambrellën dhe nën urdhrat e islamit. E urdhrat e islamit, thamë si për thamë herët, përqëndron nga urdhrat e Allahut që përfshin Kur'an dhe nga syneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj pasojnë ijmai ose vendimi i përbashkët i dietarëve të një kohe për një çështje. Dhe kiasi është krahasimi që bëhet, siç është rasti për shembull me alkoolin, ku në Kur'an flitet për venën, por që është nëna e alkoholeve, dhe kështu që të gjitha alkoholet që pasojnë pas venës, të gjitha do thotë përfshihen në ndalesë. Këto janë të gjitha ato që parahyrja për këtë bisedë të zeqatit. Njëta gjë, Zoti Xhellal Xhelaluhu për njëtën gjë ka bërë, ka caktuar zeqatin një nga shtyllat e fesë islame. Pastaj, pejgamberi alayhisalatu wassalam në një hadith të Ibn Mesudit, radiallahu anhu, që e transmiton Ebu Davudi, thot se pejgamberi alayhisalatu wassalam e bëri Zekatul-Fitrin ose vitrat obligim për besimtarët, pastrim nga pastrim të agjërimit dhe ndim për ata që kanë nevojë. Lidhur me ata që kanë nevojë dhe kategoritë, do të flasim në vazhdim, për këtu duhet të sqarojmë një gjë. Se faktikisht, agjërimi i Ramazanit, ne i thamë në 5 shtylla që i përmendë sallallahu alaihi wasallam, që thamë se është dëshmia, pastaj vjen es-sala, falja namazit, e që edhe para se të vdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju drejtua shokëve të vet, es-sala, tha, thumma es-sala, thumma es-sala, që i porositi, sepse pejgamberi alayhisalatu wassalam në një hadith thot as-sala imaduddin, namazi është shtylla që nuk e lën të luhatet islami ose muslimani nga parimet e islamit. Dhe në anën tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot bejnena o bejn al-kufr as-sala, në mes neve dhe kufrit ose mosbesimit, ajo që na dallon neve mësë shumëti është namazi. Pas namazit, e thamë, është zeqati dhe pikrish këtu do të ndalemi. Sepse, madhë një ploti Allah, në pare se të fillojmë në këtë emision, duke hulumtuar për zeqatin, hasa se ajetet janë shumë ajetet Kur'anit që flasin dhe i bashkan gjitet zeqati me njëherë namazit. Wa aqimus salah wa atu zakah. Kjo është një nga thënjet që përsëritet në shumë ajete kuranore, e që Allahu fuqi plot urdhëron që të falet namazi dhe të jepet zeqati. Për zeqatin në histori të gjithë besimtarët e njohin, e din fare mirë se Hazreti Ebu Bekri, Ebu Beqiri, si që një popli, Ebu Bekri Siddiku, që ka dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pasur njeriu më besnik dhe prandaj edhe ka ai emri i tij është Ebu Bekër, por Sidik do thot njeriu besnik i jashtëzakonshëm,
e që si që e zgjodhi Allahu Harunin a.s. për shëqërus të Musës a.s. Pejgamberi alayhisalatu wassalam nuk i zgjodhi pejgamber tjetër që ta shoqëroj, por i zgjodhi shokun më të afërt, njeriu që e kishte moshatar dhe me cilin kaloi edhe fëmirinë e tij dhe derisa vdiq me të ishte i pandar, e që është pra Ebu Bekri, besniku më i madh nga të gjithë shokët e pejgamberit alayhisalatu wassalam, dhe i cili shpalli luftë ata të cilët nuk e japin zekatin. O vllazën dashun, zekati është një shtyllë nga shtyllat e fesë islame që rol të jashtëzakonshëm luan si në pastrimin e pasurisë së besimtarit, të cilës i jep bekimin dhe e begaton atë pasuri që e nxjerr zekatin dhe pastrohet, dhe në anën tjetër realizon një barazi ekonomike, sociale, shoqërore dhe mbi të gjitha i afron dhe i bën të dashur besimtarët musliman të varfrit dhe të pasurit i afron dhe i bën tamam siç duhet jenë vëllezërit në mes tyre. Pra, përveç asaj që i ndihmon besimtarit që të merr bekimet e Zotit, që të fitoj begatitë e mëdha në pasuri, në shëndet, në fëmijët e ty, në çdo gjë që ai zotënon këtë dynjë, në anën tjetër e afron me vëllezërit e tij të varfër dhe largon smirin, xhelozinë, dhe në anën tjetër largon edhe shumë krime të cilat sot i kemi prezente në shoqërinë bashkëkohore. Zekati, për të folur për zekatin, natyrisht se merr një kohë shumë të gjatë, por ne do të mundohemi kështu në këtë formë që t'japim disa sqarime në mënyrë që të kuptojmë se zekati, i cili, siç e thamë, është shtyllë nga shtyllat e fesë islame, në anën tjetër feja islame e thamë se ka personat dhe institucionin që merret me çështjet dhe mbrojtjen e interesave të fesë dhe të muslimanëve, e që është bashkia islame. E që tani ne që jetojmë në shtetin apo në vendin ton ku sundojnë ligjet tradicionale dhe të marruna nga parimi i deklaratës së Romës apo si njihet ligji latin, po edhe nga ligjet anglosaksone, gjithashtu nga ligjet tjera që kanë sajuar njerëzit, do të thënë nga ligjet e sajuara, neve nuk kemi tani një shtet i cili do të sundoj e drejta islame. Prandaj, muslimanët aty ku jetojnë duhet të akomodohen. Dhe akomodimi ynë është një gjë e cila është obligim për secilin besimtar, dhe si akomodim ne kemi bashkinë islame që luan rolin e bejtus zekat. Bejtus zekat ka qenë fondi ose fondacioni që ka mbledhur zekatin nga të gjithë besimtarët në kohërat kur shëriati, ligji islam, ka udhëhequr jetën socio-politike, ekonomike të besimtarve. Përderisa ne kemi një organizim të tillë, pra kemi bashkinë islame, atëherë është bashkia islame kompetente me punëtorët e vetë në komuna, në këshillat e bashkisë islame, që ka kryetarin, kryemamin, sekretarin, arkatarin, pastaj ka dhe punëtor të tjerë, do të referente kështu me radhë, mbaret se çfarë madhësi ose çfarë niveli është këshilli, sepse në qytetet e mëdha ka më shumë punëtor, në qytetet e vogla ka më pak, por megjithatë secili këshill është i detyruar që kur besimtari musliman i cili don të nxjerrë zekatin të shkojë dhe të bëjë llogaritjen e zekatit. Dihet se zekati është në vlerën e arit 2.5% po të pasurisë që përsëritet në të njëjtën kohë, e në veçantë besimtarët e kanë bërë traditë që zekatin ta nxjerrin në kohën e Ramazanit, e në veçantë në 10 ditët e fundit, kur edhe mund të godas apo mund të qelloj në natën e Kadrit, gjë që do të fitonte shpërblime shumë të mëdha. Megjithatë, ajo më rëndësia është që kur të nxjerrët, të kuptohet se
detyrimisht besimtari duhet i drejtohet këshillit bashkisë islame ose do thotë bashkisë islame në përgjithësi ose edhe qendrës së bashkisë islame nëse kemi të bëjmë me një pasuri shumë të madhe ku kërkohet që të një ekspert më i fuqishëm kur dihet se në kryesinë e bashkisë islame ka edhe kanë edhe ekspertin që është profesor doktor i ekonomisë islame dhe i cili është edhe udhëhesi i financave të bashkisë islame dhe mund ta bëj llogaritjen e saktë të zekatit. Por megjithatë edhe në këshillat e bashkisë islame ata të cilët mbajnë arkën janë në gjendje që të bëjnë llogaritjen e zekatit dhe kështu që secili nuk ka të drejtë askush që zekatin ta nxjerr sipas tekeve të tij, sipas amendjeve të tij. Ai duhet ta deklarojë, ta thirr zyrtarin e vet bashkisë islame dhe të bëjnë llogaritje dhe të nxjerrin atë sasi që i takon, pra nga sipas shumicës së dietarëve 85 gram, tash ka kaluar në 95 gram, por në Arabinë Saudite faktikisht ari ose floriri është vlerësohet i 21 gram, i 21 karat, përderisa tani është 14 karat dhe do thot sasia shkon më shumë se sa në Arabinë Saudite mund të llogaritet 85 gram ose 95, por tani duhet të kalojë 100 gramshin sepse floriri ose ari tek ne është 14 karat dhe nuk ka vlerën e atit 21 karat. Kështu që 85 gram po ta vlerësojmë të 21 karat në mënyrë që dele saksisht dhe të jemi para Allahu xhalle xhalalehu që të jemi faqebardh dhe ta nxjerrim tamam siç duhet zekatin. Zekati pra mbetet një obligim nga obligimet shtyllat e fesë islame dhe kjo duhet drejtohet në bashkinë islame. Gjithashtu, kur kemi të bëjmë me vitrat që siç e tham, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e bëri obligim që të pastrohet agjerimi i besimtarit edhe të ndihmohen kategoritë e nevojshme me vitrin. Vitri faktikisht në disa vende llogaritet 2.5 kg. Do thot me vlerë të 2.5 kg të grurit, por që të, si pas një nga djetarë dhe fundit të Arabi Saudite, theksohet se kjo logarit duhet jetë jo në bas të vlerës e grurit, sepse është vlerë shumë e urt, por në bas të standardit jetësor të një vendi ose fuqisë ekonomike të një vendi. Dhe kjo është më sakta, kështu që në Bashkinë Islame të Republikës Kosovës vazhdon me katër vlera, katër kategori, është fjala për ata të cilët janë kategoria më e urtë ekonomike, për ata është 2 euro, 3 euro, tani kalon për mesatarën 5 euro dhe për ata të cilët kalon vazhdimisht për çdo iftar han ushqime të shtrenjta, han mish dhe kështu me radhë, dhe hanë, dhe thëtë, ushqime të shëndeshme për të veçmime me vlerë të shtrejnët, ata do të detyrohen 10 euro. Kemi të bëjmë me katër kategori të cilat i kanë caktuar ulemaja. Ne e thamë në fillim se pas respektit dhe zbatimit të urdhrave të Allahut, edhe largimin nga haramen, nga ndalesat e Allahut, respektimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte i dyti, që do thot zbatimi i sunetit pejgamberit alayhisalatu wassalam, edhe këtu zbatimi i sunetit në zbatimin e urdhrave të Allahut dhe në largimin nga ndalesat, kalojmë te respektimi i ulemave. Për çështjet islame, pra kemi bashkinë islame. Nëse kemi të bëjmë me një çështje shëndetësore, natyrisht se nuk duhet pyetur inxhinieri ose hoxha për çështje shëndetësore, por duhet pyetet mjeku, specialisti i asaj fushë, nëse të dhëm fyti, ke të bësh me ata të cilët janë specialist të çështjeve të fytit, të hundës dhe veshëve. E nëse ka të bësh, do të them, brenda mjekësisë kemi specialitet ose specialist për çdo fushë dhe kështu ne duhet të drejtohemi edhe të vitrat, duhet të drejtohemi hoxhallarëve, e që hoxhallarët në trevat tona kanë vendosur duke marë parasysh ajetin kur anor, që Allahu Gjelle Gjelale hu thot, stejdo billa bismillah,
إنما صدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة القلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل جان تيت كاتيجوري نكتو تيت كاتيجوري يان ديسا مينيموم تري كاتيجوري تسيلات برفشين برندا ستودنتاوي dhe nxënësave hoxhallar që po mësojnë, siç jemi ne që kemi dalur nga vatrat e medreseve, gjithashtu vazhdojmë të kemi edhe 5 medrese, 2 të vajzave dhe 3 të djemve, fakultetin e studimeve islame, të gjitha këto deri më tani kanë qenë faktikisht vitrat, zeqati edhe sadakat e ndryshme të cilat kanë ndihmuar dhe po ndihmojnë edhe për këtë çështje. Bashkia Islame ka një falendërim të veçantë, special për të gjithë ju, teleshikues, për të gjithë ju besimtar, për të gjithë muslimant e këtyre trojeve, të cilët faktikisht në kohët edhe më të vështira se tash, kanë arritë që të rezistojnë dhe të shtrinë dorën e ndihmës dhe të ndihmojnë Bashkinë Islame dhe të ndihmojnë medresejen dhe të ndihmojnë fenë e tyre me kontributet e tyre për gjithmonë, duke respektuar vendimet e hoxhallarve, vendimet e Bashkisë Islame. Një vendim i tillë vazhdon të edhe sot e kësaj dite të qëndroj stabil dhe të qëndroj obligim për besimtarët, të cilët duhet patjetër që vitrat e tyre t'i drejtojnë në Bashkisë Islame. Ata që interesohen për këto 8 kategori, në gjuhën shqipe po i theksoj. E para është lir fuqara për të varfër. Për të varfër, Bashkia Islame në përmjet shoqatës së saj Bereqeti, shpërndan vazhdimisht dhe është duke shpërndar dhe ka shpërndar gjatë gjithë muajt Ramazan dhe shpërndan edhe në këto momente, shpërndan dima. Uel mesakin, mesakin janë njerëz të vobekt, njerëz e pa aftë, që i themi ne në trevat e opojës i themi gjenihal, njerëz që nuk kanë aftësi as pune, as nuk kanë aftësi të mbajnë familjet e tyre, janë miskina, janë mesakin, janë, dhe thot, janë të pa aftë për të punuar dhe për të gjallëruar. Kjo kategorie dytë. Kategoria tretë, ku hinë punëtorët e Bashkisë Islame, dhe që janë uel amilin e aleja, ata që mbledhin zeqatin, që mbledhin vitrat. Këtë rast, ne kemi o gjallaret, që ata kanë edhe, dhe thot, fletushkat ose bonat apo ato të vitrave kanë dokumentacionin cilin e shpëndajnë në moment që i jepet vitri. Uel amilin e aleja, do të thotë ata që punojnë aty, që veprojnë dhe mbledhin vitrin dhe punojnë në çështën e fesë. Uel muallafatil qulubihim. Ata që duhet t'ja përfitojmë zemrat e tyre. Kjo qëndron edhe sot. Ne kemi disa besimtarë të cilët janë të luhatshëm, e që Bashkia Islame shpeshherë në përmjet literaturës që boton në mënyrë gratis i ofrohet atyre personave, literaturë, ligjërata, shoqërohen hoxhallarët me ta dhe arrin që gjithashtu edhe jepet një lloj dhurate, një lloj ndihme, por natyrisht edhe libri i cili ka vlerën e vet në materiale kuptohet, të gjitha ato futen në kuadrin të kësaj. Wa fi rikab. Fi rikab është ata të burgosurit. Në fakt, Bashkia Islame në marrëveshje me Ministrinë e Drejtësisë merret me çështjen e të burgosurve, jo për të paguar burgun e tyre, por për t'ju ndihmuar atyre që të përmirësohen dhe me këshillat dhe me literaturën që ka pajisur secilin burg të Kosovës, Bashkia Islame në mënyrë direkte ka lidhje të vazhdueshme dhe në përmes Ministrisë Drejtësisë arrin që të ndimoj edhe këta të burgosurit. Dhe është një fakt që nuk mund ta mohoj kush, për këtë edhe Bashkia Islame ka marrë edhe falëndrimet shumëta dhe lavdata shumëta nga qeveria e Kosovës. Uel gharimin, gharimin janë ata të cilët janë fundosur në borgje, borgjlitë e mdhej. Shpesh herë na shohim njerëz të cilët qesin qallame, dhe janë njerëz cilët
por në fakt familjet e tyre vuajnë shkak ose janë futur në borxhe të mëdha. Edhe këtyre vëllezër dashur, ne vazhdimisht mundohemi që të jemi në krah dhe dal nga dal që t'i largojmë nga ajo humnerë që janë futur, sepse është një problem I madh për ata të cilët fundosen në borxhe. Wa fi sabilillah, fi sabilillah I kemi studentët, I kemi nxënësit, I kemi medresantët, I kemi haxhallarët, të cilët për rrugën e Zotit kanë shkuar që të mësojnë dhe të studiojnë fen, të mësojnë fen, edhe këta futen në kategorinë që si thamë dietarët I kanë futur që vitri të shkojë për ta. Por edhe Ibn Sabil është gjithashtu ai I cili është në rrugë dhe që nuk ka e përket na kemi konviktet e nxënësave si në Prizren, si në Gjilan, si në Prishtinë, ku I strehojmë edhe studentët, edhe studentët, dhe thot edhe studentët, por edhe studentët, gjë që edhe ju jepët ushqimi I kështu me radhë, bëjnë një pagesë simbolike, por shpenzimeve nuk mund t'i afrohen, sepse shpenzimet kuptohet, ne po e vrejmë vetë në për shtëpitë tona, shpenzimet janë mjaft larta, por me gjitha të, në përmjet këtyre vitrave dhe në përmjet zeqatit, arrim që të reziston bashkësia islame dhe të vazhdon punën e saj shumë vjeçare të cilën e ka vazhduar edhe në kohët më të vështira, në kohët e pushtimit të egër të Miloševićit e më parë në kohën e komunizmit e kështu me radhë. Pra të dashur vëllezër dhe motra, ju besimtarë sinqert, ju të cilët përcillni televizionin Opoja dhe ju të cilët mund të dëgjoni nëpërmjet internetit, Patjetër duhet të respektohet kjo dhe duhet që vitrat të drejtohen në bashkinë islame, sepse kategorinë e tretë që ka lënë Zoti fuqiplot, e ka lënë që ne të ndihmojmë të afërmit tonë nëpërmjet sadakas. Sadakaja është e hapt dhe atë mund ta bëjë besimtari aty ku dëshiron vetë. Bile është shumë e lavdruar që sadakaja të bëhet në mënyrë sa më të fshehtë, që edhe nëse ndihmon atë të afërmin, atëherë mos vjen deri te ajo që ta prekësh në dignitetin e tij. Dhe pikrisht edhe për këtë, bashkia islame mundohet që vazhdimisht të jetë në krahun e të varfërve, por që mos të publikoj shumë duke ruajtur gjithmonë dignitetin e njerëzit, dignitetin e besimtarit dhe besimtares, sepse fëmijët e tyre mund të prekën shpirtnisht dhe në momentin që ai mund të dallohet në mësim, shokët e tij mund t'i thënë, hajtë morë se ti prej zeqatit e pisa dakas për jeton. Kështu që kur të ndihmojmë në mënyrë si që kanë bërë sahabët të cilët më shumë kanë ndihmuar në të fshetë natën se sa ditën. Dhe gjithashtu, dora e djathtë nuk e ka parë dorën e majtë se që ka dhënë, apo dora e majtë nuk e ka parë dorën e djathtë se qëfar ka dhënë nga lëmosha, nga sadakaja, nga zeqatit dhe këto mëra. Pra, ajo që është më rëndësishmja, gjithmonë është digniteti. E dignitetin feja islame ka në radhë parë. Digniteti njeriut është mbi të gjitha, sepse besimtari mbi të gjitha duhet jetoj me dignitet. Kështu thotë Allahu fuqiplot, El izzetu lillah, wa li rasuli, wa li mu'minin. Krenaria, digniteti, është për Allahun, Allahu është mbi çdo gjë, ai është pa prekshëm, ai është i pa gabime, ai është absolut. Pastaj krenaria është për pejgamberin alayhi salatu wassalam, i cili arriti njerëzimin ta nxjerr nga humnera, nga ignoranca e madhe dhe të kaloj në besimin në Zotin një fuqiplot dhe të zbatoj drejtsinë. Mbi të gjitha, vendosi drejtsinë e cila sipas edhe atyre të cilët nuk e besojnë Islamin dhe nuk e besojnë pejgamberin alayhi salatu wassalam e vlerësojnë jashtëzakonisht lart alayhi salatu wa afdalu salam I cili vërtet arriti që dignitetin njerëzor ta ngritë në pedestalin më të lartë sepse vetë ishte ashtu kur Allahu edhe I tha wa innaka ala khuluqin adhim dhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deklaroi dhe tha innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq Unë ku dërgoha për tjetër dhe pejga me sëllam. U dërgoha që ta ngrit identitetin njërzor, moralin dhe etike njërzore. E morali dhe etika janë pjesa kulminante dhe pjesa kryesore
e dinitetit njeriut. Natyrisht, gjithmonë e themi, mos ja prek moralin, e faktikisht nëse ne ndihmojmë dikën me vitra tonë, siç ka ndodhur në disa raste, kur komshiu I vet, në momentin që ka arritur të përparoj një jetim, I ka thënë, hajtë mores e ti, I arrit nga vitra tona. Është e të mërshme kjo. Prandaj, kemi institucionet. Institucionet e bartin rolin e shpërndarjes. Ata kanë e qafë nëse ata e keqë përdorin. Dhe nga këtu ju bëj apel të gjithve që t'jemi të kujdeshëm se ku po japim zeqatin, si po japim zeqatin, dhe ku po japim vitrin dhe si po japim vitrin. E për sadakan, jepni sa herë që t'keni mundësi. Por natyrisht, para se pasi t'i kryni obligimet fetare dhe jeni të lirë, atëherë jepni sadaka, jepni dhurata, jepni ndihmë, ndihmoni njëri tjetrin, sepse mbi gjitha Islami ka ardhur solidar, ka ardhur që të solidarizohet me gjithë njerëzimin, jo vetëm me besimtarët. Ne kemi edhe fetvan e kryplakut dhe ky e rektorit e Universitetit Azharit, që thotë se nëse në një vend ku jetojnë muslimanët, siç kemi rastin e disa ishujt të Amerikës, mes Amerikës Latine dhe Amerikës Veriore, ku muslimanët janë shumë të pasur, aty nëse ebrejt, jahudit ose qifutët dhe krishterët janë të varfër, ata kryplaku I Azharit thotë mund të ndahet nga vitra dhe nga zeqati një pjesë që të jepet edhe atyre. Por kjo, pasi të përfundoj, çështja e muslimanëve, derisa të arrihet që të gjithë muslimanët marrin hak nga zeqati dhe nga vitrat. Të gjitha këto vllazën dashën, u mundova që t'japim një sqarim në mënyrë që mos keq përdoren këto gjëra dhe që çdo gjë të merr kahjen e vet. E respekti mbi institucionet është urdhër hyjnor, ashtu siç e thash në fillim. Ati Allahu wa ati Rasule wa ulil amr minkum. Ulil amri pra respekti për çështje fetare është bashkia islame. Për shëndetësi është ministria e shëndetësisë. Dhe për çështje tjera janë ministrit përkatëse. Prandaj vëllezër të dashur, duke ju lënë në kujdesin dhe mbrojtjen e Allahut fuqiplot, ju dëshirojmë agjërim pranuar të Allahu, ibadetet pranuara. E insha Allah, na mundson Allahu që të presim dhe të përcjellim edhe shumë Ramazane dhe televizionit Opoja, redaksisë saj dhe gjithë atyre që kontribuojnë për këtë televizion, po dhe juve të nderuar teleshikues kudo që jeni, si në diasporë, si brenda Kosovës, po në veçanti këtu në tregun e Opojës, ju dëshirojmë një dhuratë shumë të madhe tek Zoti, ju dëshirojmë dhe ju urojmë shpërblimet shumë të mëdha tek Allahu fuqiplot për punën që keni bërë gjatë këtij muaji dhe për punën që po bëni, punën e hajrit që jeni duke bërë. Allahu ju dha shëndetet mira, begati dhe mirësi të pafundme, sepse ai është bujar, ka shumë dhe jep shumë, por ne duhet I lutemi, prandaj I lutemi nga zemra dhe shpirti ynë që të gjithë besimtarët të shpërblej Allahu me shpërblimet më të larta që ka përgatitur si për agjerusit, gjithashtu edhe për ata të cilët bëjnë vepra të mira, bëjnë ibadet dhe solidarizohen me të tjerët. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.